kohën që ky proces kthehet në pikën zero? Po, fillimisht do doja të ndalesh atë zhvillimet e sot me cilat kanë qenë me vërtet dramatike. Vlim për të përmendur që fillimisht njoftimi për mbledhjen e sot me këshillit prokurorial me pika trendit të ditës edhe shqyrtimin e raportit të komisionit për shqyrtim të ankesave të kandidatëve ka ardhë mjaftë vonë, pra ka ardhë pak rreth gjysmë ore para mbledhjes, që konsideroj që bje pak ndesh me atë transparencën e vazhdueshme të zotume deri tash të këshillit prokurorial, karshi procesit të përgjedhjes së kryeprokurorit. Është rëndësishme me potencu faktin që sot ka qenë në rend të ditës shqyrtimi i raportit të komisionit për shqyrtim të ankesave të kandidatëve. Pra është një komision i shkallës dytë në këtë proces, i cili ka arë në përfundim pas shqyrtimit të ankesave të 4 kandidatëve për kryeprokuror të shtetit që në disa çështje ankesat kanë qenë të bazuame dhe këto çështje kanë qenë kryesisht çështja e pointimit të kandidatëve. Për të 4 kandidatët, komisioni për shqyrtim të ankesave në raportin e tyre në para këshillit prokurorial kanë konstatuar që ka pas mangësi në pointimin e kandidatëve. Mirë po, për çudin ton, këshilli prokurorial, antarët e këshillit, e kanë refuzu me miratu raportin e këtij komisioni. Ka pas edhe një debat së në këshill në atë se... Lëbinot, unë po. Dhe të ndalimi të ajo që pyetim fillim Arbresha, pra, a ka mundësi që presidentja të mos e dekretoj një emër, me gjithë sfidat që ka kaluar si proces? Nëse shikojmë regulimin kushtetuz dhe ligjor, mundësia është, mirë po, shkeljet dhe gabimet e proceset, më saksisht integriteti i proceset, duhet jetë i cënum qartas edhe në mas shumë të madhe, në atë mënyrë që presidentja me pas mundësin që këtë proces meri këthy, ose mos me dekretu, sepse konsideroj që rizikoj me ime një blokim të sistemit nëse presidentja nuk e dekreton edhe në të njëjtën kohë, nuk i arsyeton mjaftushëm dhe bindshëm arsye në bicilat nuk po e dekreton të nominuarin nga këshilli prokurorial, atër kjo do të mund të interpretohet se ndërhyrje në punën e këshillit prokurorial. Për atë arsye, presidentja, nëse eventualisht vendos e që e ka mundësin me vendos, mos me dekretu, ose me këthy prap propozimin e këshillit prokurorial, arsyetimi duhet të jetë i qartë, bindës, konces dhe duhet të bindë të gjithë. Kemi një shkurtje me Labinotin, po provojmë që ta rikthejmë prap, është shumë me... Po, e kemi prap. Labinot, na e sharotash, në qofë se presidentja vendos të mos e dekretoj Blerim Isufajn për krye prokuror të ri të shtetit, KPK-ja mundet të dërgoj një emër të dytë apo jo? Jo, atër, konsideroj që do t'jemi me një situatë mjaft dramatike, cëllë nuk e kemi përjetu deri tash në sistemin e drejtësisë në Kosovë dhe në rregullimin e përgjithshëm shtetëror, duke e po dhe votimin e sotëm ku nga 11 antarët të këshillit prokurorial të 11-të kanë votu pro zotëri Blerim Isufaj. Konsideroj që... Apo të gjuhëm? Po, të lutem, vazhdojnë. Duke e po dhe njerë për sërez, votimin e sotëm të antarëve të këshillit prokurorial, ku nga 11 antarët të praneshëm që kanë votu të 11-të kanë qenë pro zotëri Blerim Isufaj, konsideroj që këshillit është i vendosur në nominimin e ti, edhe nuk besoj që do të dërgante atë do të pranënte me dërgu një kandidat tjetër apo me rishyrtu procesin, që ka konsideroj që do të rizikonim një blokim të sistemit drejtësisë, më saksisht të sistemit prokurorial, për arsye se këshilli duke t'i vendosur në nominimin e ti. Në anën tjetër, po e përsëres, nëse vendos presidentja që mos me dekretu të nominuarin për kryeprokuror, këtë duhet t'a bëj me një arsyetim shumë të thotë, i cili duhet t'i bindë të gjithë që nuk është një ndërhyrje në sistemin e drejtësisë, po është një ndërhyrje në shërbim të integritetit të pozitës e kryeprokurorit shtetit që një prej pozita më të rëndësishme të sistemi drejtësisë në vend. Labinot, a krijojmë një rast precedent nëse presidentja nuk e dekreton kryeprokurorin e ri të shtetit, me qenë se pra këshilli prokurorial vendos për këtë dhe një farë mënyre do të krijojë një situatë ku secili president do të mund të refuzojë një ose dy emra? Po, vullnet,
Karshi edhe këtij rreziku që ju po e nënvizoni, është edhe një opinion i Komisionit Venecias, mirë po ai opinion e nxjerrë në drejtim të prokurorëve, e aty vlerësohet që presidentja në rregullimet shtetërore, sikurse është edhe ky juni, nuk ka të drejtë me refuzu nominimin e këshillit prokurorial për prokuror. Nëse e marrëm në mënyrë analoge këtë opinion të Komisionit Venecias, edhe pse po e përsëris, nuk është për krye prokurorin, mirë po ka të bëj me prokuroret, atëherë do të mund të konsiderohen i precedenti rrezikshëm, mirë po këtë nuk duhet ta marrim në mënyrë absolute. Po e përsëris, nëse presidenca ka fakte mbi të cilat e mbështet arsyetimin se procesi është lëndu në mënyrë të pariparushme, që hum kredibilitetin e pozicionit kërë prokurorit qytetit, atëherë duhet ta bëj këtë në mënyrë të arsyetuar, në mënyrë që t'i binë të gjithë akterët. Në të kundërtën, ekziston rreziku që mundërtu një praktik në cilën kreju i shtetit i refuzon edhe propozimin për krye prokuror, edhe për kryetar supremës, e kjo do të mund konsideruar një ndërhyrje ndrejtësie dhe mund shkakton të blokada tjera. O, Labilato, ashtu, a i ka këto fakte cilat ju po i përmendni, a qëndrojna, ka fakte të tila për dëshmuar që Blerim Isufaj nuk bën për krye prokurorit rritë shtetit? Po e përsëres, të këthemi të ajo që sot, veçë në fileme e përmenda, Komisioni ankesave ka gjetë mospërputhje në pointimin e kandidatëve. Mirë po, ka konstatu që nuk ka pas shkelje të ligjit dhe nuk ka pas shkelje të rregullores. Çka do të thotë kjo? Që procesi, integriteti i procesit ka qenë në rregull. Mirë po, ka mbetë pa qartë se çka nënkupton pasaktësia e pointimit, sepse nëse pasaktësia ka konsistuar në pasaktësi thjesht numerike, në faktin që nuk janë bledh apo nuk janë përpjestu pikat mirë, atëherë kjo do të mund të korrigjohet lehtë dhe konsideroj që nuk e cënon mbarvajtjen e tërësishme të procesit. Mirë, po nëse ka pas parregullsi në çështjet e vlerësimit, nëse ka pas trajtim të pabarabartë të kandidatëve, atëherë kjo do të ishte një shkelje tjetër, do të ishte një mosbatim i rregullores për krye prokurorin, edhe do të mund t'i hapte rrugë edhe krejt rishikimit të procesit. Në stadin ku jemi, ne si shoqëri civile, po flasim këtë rast për organizatën mbem, ne kemi parashtru kërkesë me i po vlerësimet individuale të secilit antar të komisionit për secilin nga kandidatët dhe ende nuk e kemi marrë një përgjigje as pozitive as negative për këtë. Kjo do t'i hapte rruga saj që me e po se so konsistent kanë qenë antarët e komisionit në vlerësimin e kandidatëve në pyetjet e njëjta dhe në pointimin që është bërë ndaj tyre. E qartë, Labinot, faleminderit shumë për të enkuadrim të drejt për drejt dhe opinionin tënd dhe mbi këtë situatë tashmë të krijuar dhe po presim se cili do të jetë vendimi i të parë të shtetit. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit shumë Labinot, të me interes për publikun të sqarojmë gjithë pozicionin sa i përket pozitës së krye prokurorit të ri të shtetit, derisa të në vazhdim do flasim për ish presidentin e vendit Hashim Thashi, i cili për herë të katërt ka marrë një refuzim.